Mirë. Po gjallë, si pasojë e mëkateve, pasrimi para se me shku në botën tjetër, a i mëkatët dënimin e tyre e shiojmë edhe në dunjo, apo në ahiret? Ka veprat që bëhen, ka veprat që dënohësh më njëherë. Po kjo nuk do të thotë se veprat që i bën në dunjo, normal që kanë llogarinë se men ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Dhe një vepër që e bën sa grinca atomit në dunjo, ki më shpërblim në ahiret. Nuk hum asnjë sens, s'ka padrejtësi te Allahu Azza. Po edhe një vepër të vogël sa grinca ta bësh të keqe, nuk ka mundësi po ka më dalë edhe ajo në ahiret. Për në ahiret. Unë e përmenë hadithin parë se Allahu do t'i dënon njerëzit kur do të paraqitet, prej shenjave të kiametit është paraqitja e zinas haptazi. Cukur që sot, cukur kafshat. Edhe Allah do t'i dënonë më këtën paralajmërimet haditheve dhe tajeteve në forma se si Allah i ka dënu direkt popujt më hershëm. Pse Allah i e dënoj popullin e Lutit a.s. Oshtë i përmbytur komplet vendi me njerëzit, jënë të shkatrume dhe laneti Allah të shmbita. Pse? Se nuk e kanë kontrolu nefsin e tëre. E kanë pasu nefsin e tëre. Prandaj ka dënime që vinë edhe në dynja dhe në heret, po komparacion i dynjas, i gjunahave, i damit në dynja dhe në heret nuk bëha ta jo. O shumë më i madhë që na nuk mujna me përshru, sukur që nuk mujna me përshru e të mirat e gjenetit, ma dhe ajnu në rëtë, vëla udhën në semjat, as syni se ka pa, as vesi që ka ndëgju, as zemra s'mu me paramendu të mirat e gjenetit dhe hyrit e gjenetit, po edhe të kundërtën edhe gjehenemin, sa dush me thonë ti, se onë që ka s'mu nëse dënimi o shumë më i dhemshëm dhe më i madhë. A më të ka do dënime që vinë dynjat, dhe ka dhe shpërblime që i vinë për dynjot. Për shembol, me iman Allah i tje për rahati, komoditet. Dikujnë Allah i mburg javan rahati jënë dhe gjenetin. Pse i kanë bozovë, me kanë shtim e padrici. Në qatë kvadratura e madhënë zotën i ban i badet Allah, por në shpirtën i ti ka komoditet, lumëturi harmoni që i ti se në mervesh ata. Ka qenë Ibn Tejmija në burg. Ka qenë Ebu Hanifi, rahim Allah, në burg. Edhe imamët të shumë, djetarë të mdhaj, me padrici kanë fut. Imam Hanbeli, rahim Allah. Që ka thonë njoni, një hajduk? Hajduk u kam. I ka thonë, ban sabër, o imam, se e kanë shtini lakme, thonë, se Kurani është i kryum, nuk është i zbritur. Që këtë lakme që? Ja kanë lipë. Që ka thonë? Unë e thotë për haram, jam të ban sabër dhe kum hi këto, ti jenë hak, ban sabër, e kam su, mes, a, shire? E dhe pja ti të keqet e kam su këtë punë. Prandaj, dënimi i njerëzve fillon prej në dynjot, por komparacioni dënimi dynjot dhe ahiret ka shumë diferencë. Por dhe shpërblimi i ati që ka iman, ka respekt ndaj fjalëve të Zotit dhe nderon dhe i kryen obligimet, farzat. E ka besimin tamam, i kryen obligimet tamam. Largohet prej kufrit, shirkit, zullumit, bidatit, haramit. Edhe e ndjek sunetin e Resulullahit sallallahu alajhi wasallam, Allahu thon Kur'an atina ja pëlumturi. Me të kundërtën, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ai çka kanë urdhave të Zotit shpinën. Ka jetë vështirë. Pin dynja fillon azapi tënë. Pse t'ja mendon se njerëz miliarderët e dynjas, njerëz që ka kanë, më stanë pa numër, po me numër të shumët, dvajzave lakurit që i kanë në përpalatet të tyre, psa kanë jetë lumëtëra, atë në qmende, ato se shiojnë kreacinë një njerit i cilë është i martu me një grua. Ndështë e ka dhe sakat, ndështë e ka dhe qarë, Allah ka me lëshu dashni dhe bereqet në ata, në atë martesë. Dikujnë e japë matë mirën dhe matë bukurën, por ahatë kur së në bëhatë. E ka pallatin më të mirë, e ka shtratin më të mirë, e ka nusën, më thojë apo thon tjashën më të mirë. S'ka lumturi dhe rahatin në shpirtin e tij, ai s'e ngjen rahatin. Se Allahu çka ja ka praftu shpirtin në zemrën e tij, sa ai nuk e ka me halal. Prandaj, shtrati nuk të bën të rahatshëm, po të bën praktikimi fjalëve të Allahut dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe shpërblimi i Zotit, edhe dënimi i Zotit fillon prej dynjot. Mos i Allahut ka bë të lumtur ti me iman, o shpërblim. E shion dhe ka tamul iman, e ka shiu knatësin e imanit, a i cilë është i knatës me Allahën, me në rëdi Allahu billahi rabba, o bil islami dina dhe me islamin si sistem, platform, jetës, o bil Muhammedin sasam, nebijen vë rasula dhe me pengamerin, profet, udhërëfys, edukator, mësus, më të mirin të njëtësin. A ka ndë një sen, Allahu, në Kur'an, dhe hadithet pengamerit, që ti ki nevoj me marë dishka dhe nuk i kije, nuk sa në lëk në fejën e Zotit, s'ka. El jome akmelku lekum dine, kum e atmem të alejkum një emeti, u raditu lekum një islam e dine. E ka kompletu në Arafat, para një jave do të që ishte, që në haqët të lëveda, si pas komentatorve, ka zbrit ajeti el jome akmeltu. Kjo është dita që është kompletu feja. Ska ti me shtu dishka në këtë platformë, pas me hek se ka te për dishka për kësaj feje.
Kjo është komplet. Ta ka tregu problemin e epshit, ta ka tregu problemin e triut, ta ka tregu problemin e martesës, ta ka tregu shpërblimin atyre që frigën prej haramit, që nuk e pasojnë nefsin. E ashtë me radhë, dhe mësime dhe mesaje. Prandaj, dënimi fillon prej dynja, pa dhe në herë, po ndo një herë, hoqë, po u knaqë me filoni, në synin ta ndo këtë se u knaqë, realisht a i shbonë të azapa. Allah në rujtë nga haramit.